te kuvendi i Kosovës. Po tash është formuar, no, po tash tema ke apo mina me zhgë. Kalojmë vetë ta përfundojmë. Apo nalo që duhet më të nal. Jo, jo, okay. Jo, mirë është më nal. Mirë më nal. Po të se sa herë po marr fjalën për a bën jo, jo, dhe, po mos vetë tash që mandej vin që më dhon me nimet tatë. Respektoj sepse je më profesional ndo pika. Ndo ka dalë. Të lutem, ta kemi fund. Këtë rregull. Po. Sa i përket fajeve, unë prapë po them, çata të njëjtit deputet. Më u kthy prapë në 2015-ën, prapë e votoj. 2020-ën. Jo, më u kthy prapë në 2015-ën. Me çitë situatë që e kemi u kthy prapë. Jo, me çitë situatë, me çatë situatë që jo kanë. Në 2015-ën. Nisoj prapë e votoj. Me çatë presion. Jo, nuk ka qenë vesh presion, më fal. Qysh më sugon presion? Po jo, ka 2015-ën na shim thaçin edhe një herë kur s'kish bë presion më formu. Ka pas kundër, ka nuk po them. Po ka dështuar. Po them jo vesh presion, ka pas presion absolutisht. Po jo vesh presion, ka pas edhe jo vullnet. Jo vullnet. Nuk ka bokje për vullnet. Më fal. Tash nëse po doni me hi. Ka pas edhe vullnet. Jo, më falen, nëse bash po doni kështu. Vullnet politik. Jo, kanë zonë ju kush e ka iniciuar me bojkotën aty? Cila parti politike? Se cila? Ba, i sosh se cila. Të gjitha. Sosh të vërtet. Të gjitha. Jo, më fal, sosh. I deputet. Nuk janë të gjitha. Pa kishin vështirë. Janë të gjitha. Leni këto prolla. Më fal, leni këto prolla. Ke pas deputet. Po flasim me 2015 në 2020 tash. Ke pas deputet kuvendit Kosovës, ki edhe sa deputet kuvendit Kosovës që mendon që gjykata speciale do të zbuloj vrasjet e pas luftës. Po. Ka pas. Ka pas, po s'do t'i zbuloj. Ajo po thret për krim e lufte. Edhe kohë që mendojnë. Dhe pas lufta nuk ka krim lufte. Gjykata dihet. Gjykata pasur vrasje pas lufte. Deri më në 19 shtator ushtria e shtatorë ka pasur vrasje politike. Në 19 shtator ke pas. E that më herët kufurin. Gjykata e ka e ka ndaj përcaktimin 98-2000. Domethënë janë. Po është edhe më keq ashtu janë krime kundër njerëzimit. Domethënë janë po bën kundërshtim me fjalë më herët që i tha që ka pas edhe për plosje aty në kuvent. Ka pas për plosje dhe akuza në mes vete. Pas kan thon bre çe po i bëjmë për gjykatë speciale, po këta ishë komandantat, të ushu politikisht kundra njënit tjetrit, ja kanë bo gatsh me dosjet gjukate speciale. A shëto për thëmë? U vële u që kështë pretendon që s'ka pasur vrasje politike në Kosovë. A ka pasur vrasje politike? Nuk mund të cilësësh përderi sa nuk e vendos një gjukate se qëfar vrasje ka qenë. Nuk mund të cilësësh. Për shembul, njerët mund me akuzu kanë dënë mujnë me akuzun, po shumë vrasje i ka bo Serbia këto pës lufte. Kërkosh nuk ka akuzu kërkan. Serbia. Ta është vesh në gëmë, Gjemail Mustafa si ka ru dhe. Mos falë një për ju, vesh personalisht se ka pas akuza. Enver Maloko nuk i ka ru dhe. Uk Bityshi si ka ru dhe. Qysh ka ndodhë vrasje? Më falë, si ka ru dhe. Qysh ka ndodhë? Qysh ka ndodhë Uk Bityshi si përpina? Aj tjetri nuk i ka... A ka qenë u që kë, jo, ledyke për u që kë. Uk Bityshi, a ka qenë. Qysh ka dollë në opinion vrasja? E ka rrejnë një fëmi, ka dollë u hakë mëjër tjetëri. Ma, tash, a bashkë dhe në qëtë nivel, po vjena... Qashtu ka dollë publikisht? Qysh, a lëdëke u pas Coca-Cola?